Para se me fillu me këno, thash po ulem poshtë në hangar i pjatë makaronat të bushi. Po pasha zotën, këta kanë kënë makaronat matë mira që i kam hangar një teme. se më kanë bo alurat, shih një vete që më kanë bo alurat. Kanë për Kjarën, Zvarovski, ku shishirë ma i Kjarë, që i ka njerë që dojnë se për zotën të kishë ndajnë shpres teme, veç në video i kishe po. Për bebushen e vogël, Kvuz dhe vogla, dhejt mama për të shisa të vogla jo, që me sa jo, me fut gishtin e mal. Që, e kanë bëha këto të bushit, me gurët e Zvarovskit, e pane që mu e fillon e me më shkuj pi klët, ata kujtu në se nga emocioni, për në fakt e kisha po në mërbur, e thash. E malë, ma kanë bëha dhe mu i varës, e tha me qitë pëlqenta. Edhe kjo, ja. Falem nërës, pes vlazënve, falem nërës bushit dhe sot, tesh, unë për shdo fëllë njatë, dhe vi me kënë këtë tesh. Sot tesh, unë për shdo fëllë njatë, dhe vi me kënë këtë tesh.